Së pari, unë jam i kënaqur që përveç opozitës që në takimet e fundit kur zoti Simitis ishte në Tiranë e ngriti çështjen e Çame, kësaj radhe ngrihet edhe nga kryetari i qeverisë dhe ky është hapi i parë. Natyrisht nuk pres në një reagim pozitiv, për momentin ky është problem negocimesh, ka një histori që përsëritet sepse përpara disa vjetësh kemi qenë tradativa për ta futur në rrugët e bashkëpunimit ndërqeveritar problemin e çështjes Çame, dhe sa urrit në komision në ngritjen e komisionit të përbashkëta dy ministrive të jashtme që do të trajtonin probleme dhe një ndër ato do të ishte edhe problemi Çame. Unë shpresoj që Greqia si antar i Komitetit Evropian do të ditë të respektojë të drejtat dhe liritë themelore, sidomos në raportet me pronësinë, të cilat janë të detyrueshme për zbatim për të gjitha vendet që janë anëtarë të Këshillit të Evropës, por sidomos ato që janë anëtarë të Komunitetit Evropian. Brenda këtyre standardeve dhe këtyre kërkesave të legjislacionit ndërkombëtar, Greqia duhet bëjë të gjitha veprimet që popullsisë Çame të njihet e drejta e pronësisë dhe të drejtat tjera të cilat janë mohuar gjatë kohës së shpërngulis me forcë nga Greqia.